pse duket sikur sa vjen dhe po harrojmë më shpesh. Nuk mendoj se ka të bëjë shumë me arrim të mbaj mend më pak. Por kur jemi në gjimnaz apo kur jemi në universitet, ne kemi vetëm një fokus, të mësojmë. Të mësojmë dhe të argëtohemi me miqt, me shokët që kemi pranë. Ndërkohë që me kalimin e viteve sigurisht që detyrat që na ngarkohen apo veprimet që duhet të bëjmë janë të shumta. Mirë, po asnjëherë truri nuk i mban mend të gjitha. Mban mend ato që neve na intereson. Për shembull, nëse un kam një pacient që ka një nivel hemoglobine të ulët dhe kam fokusin tek ky qëllim, atëherë unë çdo ditë në mëngjes, edhe kur e shikoj fletën e ekzaminimeve, direkt më shkon syri tek pikërisht tek kjo vlerë, tek vlera hemoglobinës. Ne zgjedhim të mbajmë mend. Zgjedhim të mbajmë mend ato situata, ngjarje që na interesojnë. Ndoshta jo për faktin sepse të tjerat nuk na interesojnë, por sepse kjo ka prioritet më shumë. Ose siç e themi, këtë kemi në fokus për të zgjidhur. Pra, marrja e shumë informacioneve nga shumë vende hyrëse na bën që të jemi më selektiv dhe sigurisht që të mbajmë mend pastaj ato që na duhen. Dhe pastaj mbasi mbajmë mend ato që na duhet, hipokampusi gjatë procesit të gjumit i transferon tek vendet e duhura në varësi edhe të stimujve që do ta zgjojnë këtë kujtim më pas. Të ka qelluar ndonjëherë për shkak që kur kalon në rrugë dëgjon një parfum, ndjen erën e një parfumi dhe thua ku e kam ndier dhe pikërisht ajo aromë ty të lidh për shembull ose me një individ tjetër të ngjashëm që e përdor ose me një dyqan tjetër që ti mund ta kesh parë. Pra, është pikërisht kjo që bën truri, bën këto lidhjet e shkurtra, këto lidhjet në varësi të stimujve që ka. Pra, nuk kemi të bëjmë me faktin që nuk mbajmë mend. Kemi të bëjmë me faktin se çfarë prioritetesh i vën vetes, sigurisht në mirëqenien tonë.